Takohemi sërish së bashku dhe do të kemi një lidhje në Skype drejt për së drejti nga Brukseli me një personalitet, do të thoja, me një përfaqësues të denjë të artit dhe të kulturës apo të shkrimtarëve që karrierën e tyre ka ndërtuar jashtë vendit. Ai është zoti Skënder Sherifi dhe pas përfaqësimit të tij, le themi, në vendin tonë ose sjelljes së librit të fundit Love Songs në majin e vitit 2021, këtë herë zoti Skënder Sherifi paraqitet me një botim krejt interesant, krejt të veçantë, si një artist, si një intelektual, si një poet, si një shkrimtar që sjell një libër për koronavirusin. Libri i fundit titullohet Corona and Co dhe Belgjika e ka botuar atë në gjuhën franceze falas për shkrimtarin. Ne kemi dëgjuar her pas here të botohen libra nga mjek, nga epidemiolog, nga virolog që lidhen pikërisht me pandemin, por nga një artist, nga një intelektual, nga një shkrimtar, ende nuk kemi patur mundësi të lexojmë dhe të sjellim një botim të tillë. Kjo është kopertina simbolike, shumë interesante e librit nga zoti Skënder Sherifi, të cilin do doja ta përshëndesja fillimisht. Ai është në shtëpinë e tij, në zyrën e tij, në Skype. Përshëndetje zoti Skënder. Përshëndetje teknike i përshëndes edhe teleshikuesit tuaj në Shqipëri. Ju falenderoj shumë që jemi në këtë Skype të drejt për lexuesit tuaj, lexuesit shqiptar që janë mësuar tashmë me poezitë e tua të këndshme, shumë të bukura, që vinë nga një shpirt i lirë, nga një poet. Por këtë herë ju shohim në një tjetër dimension, në një libër krejtësisht ndryshe nga që jemi mësuar ta njohim dhe ta lexojmë Skënder Sherifin. Si lindi ideja për botimin e Corona and Co? Po, Niki, kësaj rrallë e kom vesh kostumin e një mendimtare, një filozofi, jo mundu me analizue, me kuptue këtë pandemit koronavirusit që na ka prek e na ka çrregullu tash 2 vite në gjithë botën. Edhe kom tentu me deshifrue çysh ka ardhur me skanu, me radiografu këtë situatë epidemiologjike planetare, cilat pasoja ka pas tek ne, tek individit në jetën tonë të përditshëm, tek funksionimi i shtetit, te ekonomia, sociali, kultura, jeta shkollore, studenteske. E do me thonë, është një libër analitike, është një libër mendime, që ka 600 faqe, bile e kom këtu me vetë. Kjo është prezantimi i parë në fakt i librit në ekranin shqiptar, 600 faqe, kopertina shumë e bukur, urime është shumë simbolike dhe do me thënë se? E ka botu e Belgjika se ka konsideru si vepër originale, sepse ka qenë vizioni, si e thatë edhe ju, Niki, i një artisti, një poeti, i një intelektuali. Zakonisht kemi vizionet e epidemiologve, virologve, mjekve, specialistave të asaj fushës, po ai vizion ju flet specialistave, nuk i flet masës gjanr. E unë e deshta pikrisht me ju adresu masës gjanë frankofone, por edhe shqiptare. E për këtë arsye, kom vendos me ofru falas këtë libër që janë botu si e pave këtu në Belgjik, me ofru falas për gjithë lezuesit shqiptar që mund të kenë në dispozicion të lirë në rrjetat e internetit. Pra, libri do t'jetë elektronikisht falas, i sjell nga zoti Skënder për ta sqaruar për publikun dhe sidomos për komunitetin frankofon, i cili edhe në vendin tonë është i shumt, absolutisht. Përveç se Belgjika është lajm i madh që të botoj falas një libër të një shqiptari dhe është ndoshta era e parë, nuk e di se sa të vështirë keni patur ju zoti Skënder për ta bindur ose për ta botuar këtë libër, i cili sigurisht ju ka marrë kohën e duhur. Ju keni lëmë pak më njanë letërsinë dhe jeni marrë me një dimension krejtësisht tjetër, apo jo? Niki, e vërtet është një tentativë që nuk e kam bërë kur më parë, më koncentru dhe me tentu me kuptu se që do me thanë një epidemi botnore,
që do me thonë një krizë botnore, që do me thonë me na myllë të shpia 2 herë në mars 2020 e në maj 2020, ka një muj, që do me thonë ora policore një qytet evropian të një shteti demokratik, që do me thonë me qarkullu një qytet ka një orë në ditë me leje qarkullimi, e cilat janë pasojat e kësaj punet, shka shkakton të ne si ndryshime në raportet njerëzore, ndryshimet në marrëdhënie me punën, me kolegët, ndryshime në sistemin e shtetit, në sistemin e sovranitetit shteteve, sepse me këtë epidemi të koronavirusit e ka kuptu Europa që ka qenë në varun nga maskat, varun nga disa medikamente të cilat u fabrikonin nazi. E Europa ishte në deficit shumë gjanave, do me thonë kur erdhi në fillim epidemia këtu në Europa reagoi në mars 2020, po epidemia ishte e shpallur në nëntor 2019, 4 muaj vones. E Europa e kuptoi që ishim një gjendje ku nuk kemi maska, nuk kemi aparate për frymëmarrje të oksigjenimit, nuk kemi shumë gjana, nuk i kishim, ishim gati të papërgatitur për këtë situatë. Ku jeni bazuar për të mbledhur të gjitha faktet simbolikisht ose jo simbolikisht, analizat e thelluara, jeni bazuar në atë çka keni lexuar, keni parë, keni ndjekur dhe më pas i keni grupuar në shënimet tuaja derisa keni arritur ta botoni një libër të tillë, apo jeni konsultuar pse jo edhe me specialistë të tjerë të fushës? Kom diskutuar me mjek, natyrisht, jom informu me libra, me emisione televizive, kom grumullu materiale, kom punu për shembull këtë libër një vit. Një vit ju ka marrë kohë, e kuptoj. Me një disiplinë ka 3 orë në ditë, jo mu në zyre, këtu ku po më shihni tani, edhe jam koncentru, jam mundu me da në kapituj, librin, i ka mes 40 dhe në 50 kapituj, ky libër, do më thonë, trajton 20 dhe në 50 tema, është ka ardhur në kohën e dur, kam përshtypjen, duke qenë se është trajtuar tema aktuale që nuk ikën kur nga moda, është trendi, është tema më e diskutuar në të gjithë botën, por ende pandemia nuk ka përfunduar. Si do të përfundojë më pas libri juaj, si do t'i gjendet fundi, le të themi, duke qenë se ende nuk e dim se si do të shkojë situata me Omikronin apo me variante të reja, apo do të mbyllet përfundimisht si histori. Po janë dy hipoteza, Niki, do me thonë një pjesë e virologëve, epidemiologëve, na thonë që mas Omikronit mund të bjen në rramje kjo epidemi e koronavirusit edhe mund të shndrohet gradualisht në një tip gripi sezonal. Kjo teoria pa. Teoria e dytë e disa epidemiologëve tjerë është që mund të kemi variante të reja që mund të na vinë nga Afrika apo nga Amerika Latine, që janë kontinente që nuk janë të vaksinuar si të na, për shembull Afrikë ki e 8 deri në 10% të vaksinuar në gjithë kontinentin, ndërsa këtu në Europë ki e mes 70 deri në 80-85% të vaksinuar në popullsi. Do të thonë imuniteti është pak më i konsoliduar këtu në Europë, në Afrikë nuk është shumë i konsoliduar, do të thonë variantet mund të na vinë pe Afrikë, pe Amerikës Latine. Atëre kur vjen një variant i ri, nuk e njohim atë variant, nuk e njohim natyrën, është variant i egër, i rrezikshëm, apo është variant më i lehtë. Për shembull, ky Omikron ishte më i lehtë në aspektin e simptomave, trauma, po ishte shumë më nxitës. Për shembull, në Francë i ke pas në këto 10 ditë të fundit, i ke pas ka 300.000 deri në 400.000 infektime në ditë. Imagjinoni, do të thonë për një javë 2 milionë e gjys deri në 3 milionë të infektuar për javë.
Do të thonë për një muj 12 milion të infektuar nga Omikron. Jashtëzakonshme, situata është e jashtëzakonshme. Sigurisht edhe në Shqipëri u besoj i ndiqni të dhënat edhe rezultatet që mjekët komunikojnë dhe institucionet komunikojnë në mënyrë të vazhdueshme. Ama do të mbani mend për këtë libër, zoti Skënder, sepse jeni pari shqiptar intelektual në trojet shqiptare, shqipfolse që sillni një libër përtej profilit tuaj të shkruarit. Pra një libër që flet për koronavirusin që është ka mbetur pikërisht me Omikronin dhe duke qenë se ende nuk e dim se çfarë do të ndodhë më tej, besoj do të ketë dhe një kapitull përmbyllës të korona-nko? Po tani unë e mbylla në këtë moment. Deri në këtë moment që jemi, absolutisht. Tani do shohim se çfarë do të ndodhë me Omikronin kjo dosja e koronavirusit e të rikthehemi në normalitet apo do luftojmë, do ballafaqohem prap me variante të reja. Atë është edhe çështja e vaksinave, sepse firmat farmaceutike, Moderna, Pfizer e këto, janë duke punuar një vaksinë 3 gjeneratës dytë, ARN Messenger, këto vaksinet revolucionare futuriste, po janë duke punuar një vaksinë me këtë pikrisht me këtë variantin e Omikronit, me adaptuar vaksinën me këtë variant. Është puna, a na duhet për të vaksinuar një vjet masi të kalojnë Omikroni, apo do vazhdojmë mu vaksinuar një 4-5 muaj që shqemi tani, doza 3. Edhe kjo shtron shumë pyetje, sepse i thua veti, po na thonë si duhet mu vaksinuar, po vaksini e ka një efikasitet relativ, na shpëton nga format e rana, po nërkohë mund të infektohen edhe pse jem të vaksinuar, do me thonë nuk është një zgjidhje definitive puna e vaksinës, e kuptoj. Për të bërë dhe njëherë një përmbledhje të mënyrës ose apësirës që kanë të gjithë lexuesit frankofon për librin tuaj, Korona-nko, është gjithmonë elektronikisht, gjendet elektronikisht apo jo, dhe mund të lexohet jush falas në çdo sajt të publikuar apo jo? Po rahat që kam ofruar gjithë lexuesve shqiptar frankofon që lexojnë frëngjisht, që nëse donë e gjejnë librin elektronikisht në internet, e lexojnë si ky libër, vetëm e lexojnë në ekran. E kanë librin komplet me kopertinë, vetëm e shpalosin në ekran, një moment, edhe e gjejnë edhe e lexojnë falas pej meje, me qenë se për momentin këto 2 vite të fundit, kjo çështja e koronavirusit on epicentrin e vëmendjes edhe të preokupimit botëror. Edhe do të jetë edhe për shumë kohë, ka përshtypjet si temë trend aktualitetit dhe që ka zaptuar të madhe dhe të vogël. Por të falenderoj që mes punëve të shumta, mes angazhimeve tuaja keni gjetur kohë për të bërë një përmbledhje dhe një skaner të mirëfillt që prej fillimit e deri në ditët e sotme, deri në momentet dhe aktualitetin në të cilën ndodhemi, dhe kam përshtypjen se aty do të ketë dhe pak dozë, le themi, letrare, pse jo nota humori, për t'i kaluar shumë e shumë situata me aq sa komunikuan bashkë dhe unë kuptova nga libri. Ka kultur, ka humor, ka referenca artistike, libri është serioz, po është libër i një artisti, nuk ka libër i një mjek, një virologi, është libër i veçantë në llojin e vet. E kuptoj. Zoti Skënder, ju falenderoj shumë për këtë lidhje në Skype dhe sigurisht do të kisha shumë kënaqësi dhe nderin që një herë tjetër të diskutojmë pse jo ato çka ju jeni përfaqësuar më së miri në tregun e artit, të kulturës belge dhe shqiptare për botimet tuaja, librat tuaj me poezi. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj ditë të mbar. Faleminderit. Kalofshi mirë e të fala gjithë teleshikuesve. Au revoir. Faleminderit, punë të mbar.